Siç e ndoqëm dhe nga materiali i mëparshëm nga ana e Partisë Republikane, është propozuar një formulë e re për koalicionin parazgjedhor, një kërkesë i drejtohet Partisë Demokratike. Të ftuar në studio kemi kreun e Partisë Republikane, zotin Fatmir Mediu. Zotin Mediu, mirëmbrëma, faleminderit që erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Pra ju propozoni një formulë të re të koalicionit parazgjedhor, një kërkesë pra që e drejtoni Partisë Demokratike me të cilën jeni në koalicion. Konkretisht çfarë është kjo formulë? Nuk ka në një formulë të re, ajo që unë kam thënë është që duhet ketë një koalicion. Dhe kur flasim për një koalicion, dhe thotë që duhet ketë një marrëdhënie reciproke. Kontributesh për të fituar zgjedhjet dhe kontribute për të vlerësuar peshën elektorale çdo subjekti politik. Në qoftë se koalicion mendohet që duhet rreshtuar pas një partie, e cila i përfiton të gjitha dhe të tjerat nuk përfitojnë asnjë dhe u merret papunësisht, unë nuk mendoj që është koalicion për një marrëdhënie e anshme. Dhe zgjedhjet e vitit 2009, padyshim i kanë treguar Partisë Demokratike, por dhe partnerëve të tjerë të koalicionit se kush duhet të jenë marrëdhëniet. Partia Demokratike ka përfituar 110.000 vota përsisht nga anëtarët e tjerë të koalicionit. Pra që do thotë një numër të konsiderueshëm votash për të pasur mandate shtresë në Kuvendin e Shqipërisë. Partia Republikane ka marrë vota për 3 deputet dhe ka 1 deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe shtrohet çështja se si duhet të jetë përfaqësimi parlamentar. Në qoftë se në vitin 2009 kishte në një ide të egzageruar të individve dhe subjekteve politike që mund përfitonin nga një kod i cili vindet ndesh me interesat e tyre elektorale, mendoj që tashmë ka një vështrim tjetër, më pragmatist dhe më korrekt këtyre partive në raport me Partinë Demokratike. Kështu që pyetja shtrohet në këtë proces zgjedhor, sa dhe si duhet të jenë kontributet e partive politike të koalicionit dhe padyshim si duhet të futen në këtë garë dhe marrëdhënie dhe individ cilët pretendojnë për të fituar në zonat caktuara elektorale. Dhe prandaj them që duhet një marrëdhënie integruar dhe jo një marrëdhënie shërbese karshi Partisë Demokratike me premtimin postmortum që pasi të ndodhi diçka do shikojmë se kush jeni dhe sa jeni. Certifikimi i partive politike në një garë zgjedhore bëhet nga votat e qytetarëve. Dhe nëse mendohet që mbas zgjedhjeve për shkak të raporteve të ndryshme qeverisë apo interesa të tjera do të shikojmë si do të kënaqen, unë nuk mendoj që ky është një raport kënaqësie, është një raport përqindjesh dhe peshe elektorale partive dhe subjekteve politike. Dhe Partia Republikane do të marrë atë vendim me atë koalicion që intereson asaj si Parti Republikane, jo në interesin e ngushtë të përfitimit, por interesin e përfaqësimit sipas peshës saj politike. E djathtë e integruar? E djathtë e integruar do të thotë që të konsiderohet një marrëdhënie e tillë elektorale, ku të përfshihet një marrëveshje që gjithë secili subjekt të jetë i përfaqësuar në këtë garë elektorale, me mundësit dhe aktivizim në vetë maksimal, dhe pa dyshim edhe me mundësit historike që ka shfaqur, do të thonë peshën elektorale që ka shfaqur, e cila duhet pa tjetër që të pasqyrohet në marrëdhënie koalicion. Kemi pas vitin 2005, koalicion elektorale, kemi pas vitin 2001, koalicionit integruar, kemi pas historikisht marrëdhënie koalicionit integruar. Pavarësisht se sistemi ka qenë ndryshe, për pak a shumë logjika është pak e njëjta. Ajo që mua më shqetëson është fakti se si duhet maksimalizojmë votat e zgjatës. Dhe vota e zgjatës maksimalizohen pa dyshim me peshën e partisë më të madhe që është Partia Demokratike, por dhe peshën e aleatëve të saj, që janë 110.000 vota. Në qoftë se do të abstrahohet nga ky lloj logjike, në qoftë se nuk do të konsiderohet, unë mendoj që do kemi firë jo të vogla. Pra do përpiqemi të shtojmë në një ran kur do të humbasim në marrëdhënie me koalicionin, me partitë dhe subjektet e koalicionit dhe individet që do të garojnë në këtë subjekt. Keni propozuar përfshirjen në listat e Partisë Demokratike? Unë base është përfshirja e Partisë Demokratike në listat e tjerëve, do nuk kam nxjerrë një formulë tillë, këto janë çështje që i shtrojnë do të thonë mediat. Unë nuk kam thënë atë. Ajo që kam thënë është një analizë e qartë e Partisë Demokratike dhe subjekteve të tjera se kush është rruga më e mirë e një koalicioni për të fituar zgjedhjet. Nëse flasim për koalicion, nëse flasim pastaj që ne këtu jemi për të shërbyer individëve apo subjekteve politike, pavarësisht nga programi ynë, pavarësisht nga pozicionet dhe marrëdhëniet historike, elektorale dhe politike, atëherë mendoj që kjo nuk është një gjë e vlefshme, që nuk i shërben as Partisë Demokratike dhe as subjekteve tjera të koalicionit që kanë marrë pjesë së bashku me Partinë Demokratike në zgjedhjet e 2009-s. Po me sa duket sinjalet që vijnë nga Partia Demokratike nuk janë siç ju i kërkoni. Unë mendoj që sinjali më i qartë nga ana e Partisë Demokratike ishte një analizë e mirë me të gjitha aleatët e vet normal se kush është rruga më e mirë për të fituar zgjedhjet, ashtu siç kemi bërë në 2001-shin, siç kemi bërë në 2005-ën, që fatkeqësisht nuk e bëm siç duhet në 2009-ën dhe vendosëm pikpyetje edhe fitore në atë rast, dhe duhet ta bëjmë shumë qartësisht sot, sepse kemi një eksperiencë 2009-s, kemi situatë re marrëdhënish politike dhe elektorale edhe me subjekte të tjera,
kemi konfigurimet koalicionet nga më të ndryshme, të cilat pa dyshim do të rreqin dhe interesin e partive politike apo individet ndryshme në për partit politike. Kështu që do ishte shumë mirë që ne tulemi të bëjmë një analizë për para se të dalim e të bëjmë deklarata. Unë nuk po them asë një më shumë dhe asë më pak përveç se ne, në qëse ndërtojmë një koalicion, këtë duhet jetë një koalicion që të ketë pjesë marje dhe aktivitet aktiv, jo vetëm partisë demokratike, jo vetëm partisë republikane, po të çdo partije që është pjesë e këtij koalicioni. Këto janë kërkesa drejtuar partisë demokratike, apo ja keni vendosur si kusht për koalicionin? Po nuk shikoj në një kusht në këtë që thash. Në qoftë se kusht për ne është bashkëpunimi dhe fitoria, atëherë ky do të përshërbej edhe një para kushti që ne duhet ulemi të diskutojmë me njëri tjetrin. Nuk mendoj që monopolin e dijes e ka as kryetari i Partisë Demokratike, as kryetari i Partisë Republikane, apo dijet më thella elektorale i kanë vetëm specialistët e Partisë Demokratike. Mendoj që 22 vjet histori elektorale dhe politike në Shqipëri na kanë mësuar gjithë secilin se si mund të punohet, luftohet për të marrë votat, për të maksimalizuar interes qytetarëve shqiptar. Qofse qëllimi është që të qeverisim në shërbim të interesëve shqiptar, marrëdhënia duhet të jetë e tillë që kjo bashkëqeverisje duhet të fillojë një herë me ata që ke pranë aleatë të tu, në kuptimin e bashkëqeverisjes elektorale, politike dhe pastaj për të kaluar në bashkëqeverisjen ekzekutive. Në këto zgjedhje ju nuk do të keni komisioner. Ku do t'ja besoni votat tuaja? Apo keni besim të areatë? Ky është një kod skandaloz, e kam thënë për përsëris, prapë është skandaloz, nuk ka që të ketë norma tilla besimi që t'ja besosh dikujt tjetër atë që është e jotja. Do në këtu vetëm Shqipëri ndodhë, nuk ke mundësi të kesh vëzhgus, nuk ke mundësi të kesh numërus, nuk ke mundësi të kesh edhe antartë që nërët votimit. Do në garon, biles e NGO të kanë drejt futen e të shikojnë, partit politike nuk kanë drejt shikojnë do se që kanë votuar për ta. Dhe kjo është një situatë shumë absurde. Kjo është absurde jo për shkak të peshës politike të Partisë Republikane, pa absurde për shkak të kodit elektoral dhe për shkak të asaj që ka ndodhur me koalicionin që ne kemi krijuar. Me drejt, Partia Lëvizja Socialiste për Integrim i takojnë që të ketë komisioner të saj, por Partia Republikane si forca e dytë e zgjatës, padyshim që duhet kishte komisioner të saj në këtë zgjedhje, në të gjitha nivelet e administrimit zgjedhor. Gjë që nuk ndodh për shkak të absurditeteve që ka ky kod. Që në një rast mundshëm supozitiv për shembull, që flasim thonë supozitiv gjithmonë që LSI-ja të bëjë një koalicion me Partinë Socialiste bashkë me PPDN-n, do të thotë që djatha ngelet në minorancë totale në gjitha komisionet. Të tilla kode janë. Unë mendoj që ndarja duhet të ishin ndërmjet krave politik, megjithatë nuk është një çështje që mund ta diskutoj tani. Unë uroj dhe shpresoj që të jetë një proces transparent, një proces ku vota që hidhet për një subjekt politik apo për një individ numërohet për atë subjekt politik dhe për atë individ, dhe kjo çështje mos besimit të mënyrës votimit e tjerë etj, të tekalohet me një proces transparent numërimit dhe të vendosë rezultatit zgjedhjeve. Në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kryeministri Sali Berisha ka propozuar uljen e moshës për personat që votojnë 16 vjeç. E ka mbështetur Ilir Meta. Çfarë mendoni për këtë nismë? Unë nuk shikoj asnjë gjë negative, do të thonë idenë që 16 vjeçarët votojnë. Kjo është një çështje që ka të bëjë me ndryshimet kushtetuese dhe domthonë ndryshimet kushtetuese për mendimin tim duan gjykim të thellë. Dhe padyshim ky është një element që mund të konsiderohet, por ajo që është më e rëndësishme për mua është ndryshimet kushtetuese në bllok tërë për gjithë problematikën që ka kushtetuta shqiptare sot. Qose do bëjmë ndryshimet kushtetuese njëra pas tjetrës, mendoj që nuk do të bëjmë atë që duhet. E rëndësishme është që ne ta shikojmë kushtetutën me gjithë problematikën që ka mënyrën e organizimit dhe funksionimit të shtetit, raportet e drejtave të qytetarëve për të kaluar tek e drejta e qytetarëve në moshën 16 vjeç për të votuar. Nuk shikoj asnjë jo normale, shikoj si një gjë pozitive, por që padyshim duhet parë në një këndvështrim më të gjerë se sa thjesht vota 16 vjeçarëve. Ku janë qarqet që Partia Republikane pretendon të marrë mandata? Partia Republikane është një parti kombëtare dhe ka garuar nivel kombëtar, dhe padyshim që do të është interesuar që të garojë nivel kombëtar. E them këtë për faktin sepse vota e Partisë Republikane kanë një ndikim të vetin në plan kombëtar për marrjen e mandateve në favor të zgjatës dhe më konkretisht në favor të Partisë Demokratike me këtë sistem zgjedhor. Por padyshim një analizë elektorale do të bëhet dhe përqendrimi do të jetë në ato zona ku ne kemi pretendimin. Duke lënë, do të thonë, si them, pa pretendime ose angazhime shumë të mëdha zona tjera. Kjo varet nga prandaj thash varet nga mënyra se si do ndërtohet koalicioni. Dhe kjo nuk do ndodhë vetëm me Partinë Republikane, kjo do ndodhë me partitë tjera. Kështu që do ishte interesi dhe i Partisë Demokratike që të kishte një aktivitet kombëtar gjithë partive dhe subjekteve të koalicionit. Sepse nëse nuk do të ndodhte, atëherë mund kemi kosto jo të vogla në zona të caktuara, në qarqe të caktuara. Si e shikoni mundësinë e krijimit të një poli të tretë? E shikoj si një e para njerëz si një mundësi politike për të marrë frymë jashtë dy grupit, jashtë Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, në një logjikë për të qenë, do të thonë, një lloj për të pasur një pavarësi, do të thonë, nga pikpamja e peshës politike por dhe elektorale,
por dhe një pragmatizëm elektoral për të përballur me sistemin zgjedhor aktual, e cila përbën një moment interesant për të vlerësuar nga gjithë subjektet politike. Don, pavarësisht janë apo s'janë, kanë qenë apo s'kanë qenë në koalicione përkatëse. Mund të jetë efektiv ky politrat? Për sa kohë kthehet një rezultat elektoral, padyshim që është efektiv. Don, Partia Lëvizja Socialiste për Integrim, pavarësisht se do mori 4 deputet në Kuvendin e Shqipërisë, pati një peshë shumë konsiderueshme në qeverisje. Dhe kjo padyshim që kthehet në një gjë, do thonë, po ta shikosh nga këndvështrimi pragmatist, elektoral dhe politik, do të interesante për subjektet e tjera për ta gjykuar. Nëse fitoni mandatin e tretë qeverisës, kjo do të jetë për merit të majorancës, apo për shkak të kundërshtarit të opozitës të dobët, si që keni shuajtur? Mendoj që kjo majorancë dhe kjo qeverisje ka bërë gjëra shumë të qëndrueshme për interesat e qytetarëve shqiptar, të cilat janë të ndërlidhura me qëllimet që ka pasur si majorancë që në vitin 2005, me integrimin e Shqipërisë në NATO, pa dyshim duke vazhduar me liberalizimin e vizave, procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian që është frenuar në mënyrë absurde, besoj nga Partia Socialiste, për shkak të mosvotimit tre ligjeve nuk u mor status i vendit kandidat, por një politikë që qëndrueshme, sidomos nga pikpamja fiskale për t'i dhënë lirshmërinë e nevojshme biznesit si mundësia për të krijuar hapësira për zhvillimin ekonomik të vendit, por sidomos edhe për punësimin e qytetarëve shqiptar. Dhe padyshim është alternativa më e qartë përballë alternativës sot me të qeverisjes, të opozitës, e cila, do të thonë, për gjykimin tim, tenton të kthehet drejt një politike tërësisht kontrolluar nga shteti, që do dëmtojë vetëm interesat e biznesit, por edhe interesat e gjithë qytetarëve. Tendenca e Partisë Socialiste për të parë publikën si të vlefshme dhe duke parë sektorin privat në mënyrë të veçantë biznesit si kundërshtarin e vet, deri në një pikpamje do të thosha klasore, mendoj që do të ketë padyshim pasojë jo të vogla në raport e saj me elektoratin, por edhe në qëfëse do të supozojë një kotë mundshme do në qeveriste. Si e shikoni këto opozit për para zgjedhjeve? E shikoj si një opozit... Dhe si e shikoni në zgjedhje, në përballë që do të ketë? E shikoj si një opozit interesuar për kryetarin e vetë që do të marrë një mandat qeverisës, më tepër se sa një opozit që të ketë një program të qartë dhe një logik të qartë si të qeverisë i vendit. Për të vazhduar proceset e reformat cilat janë të rëndësishme për qytetarë shqiptar, e shikoj si një opozite cila, pa dyshim, brënda këti sistemi dhe këti kodi, është shumë e lidhur me interesa preferenciale, sa me një hapsirë që duhet dënë dhe atyri që kanë kontribuar në Partinë Socialiste për gjetur vendin në kuvendin e Shqipërisë, në kuvendin e Shqipërisë, por edhe në hapsira tjera që sjellë politika shqiptare. Për fatin e keq, ky kod elektoral është kthyer në një kod i cili po degeneron, do të thosha, në maksimum vetë demokracinë brenda subjekteve politike dhe përpasoj edhe vetë përfaqësimin e tyre në kuvendin e Shqipërisë. Përballja e 23 qershorit do të jetë e fortë? Mendoj që përballja ka nisur e fortë, uroj dhe shpresoj që të kemi një diskutim sa më racional të palëve politike, një debat të qartë që opinioni qytetarë shqiptar të vlerësoj të mirën dhe të keqen jo nga tonaliteti i zërit, por nga racionaliteti i ideve. Nga gjithë kjo eksperiencë politike këtyre viteve, ajo që më vjen keq është që shikoj një ndarje do të thënë të qartë politikës deri në mungesë të komunikimit, që gjë është krejt anormale sepse politika është dialog dhe komunikim, dhe një tendencë për të kultivuar një lloj urrëti e cila do të thënë padyshim ka një efekt jo pozitiv te qytetarët shqiptar. Unë mendoj që do të jetë një garë fort, por shpresoj që të jetë një garë fort bazuar mbi individualitetet forta në pikpamje të integritetit të tyre dhe në ide të qarta për sa i përket asaj që duam t'i ofrojmë qytetarëve shqiptar. Zoti Mendioni, ju falenderoj. Suksese. Falenderoj.